Është naci natyrisht për të biseduar, për të rrëfyer për sukseset e profesionistëve të vendit tonë. Pse mjaft shpesh këta profesionist në fakt janë rritur në aspekt profesional jashtë vendit, por nuk e harrojnë vendlinjen e tyre. Kthehen për të ushtruar profesionin, kthehen për të bërë punën këtu në vendin e tyre, në Kosovë apo në trojë shqiptare, cila do qofshin ato. Një shembull i mirë këtyre profesionistëve është kirurgu Halil Krasniqi që jeton në Gjermani. Ne kemi biseduar me të, patëm folur për një mjet që do të shfrytëzohet në operacione të ndryshme, e që është krijimi i tij, por që është miratuar dhe sapo të fillojë të prodhohet, do të shfrytëzohet në për të gjitha sallat e operacioneve në përbotë. Ne sot do të flasim me kirurgun Krasniqi për punën e tij që bën kur vjen në Kosovë për të bërë operacione të rralla, meqense kanë arritur të bëjnë tashmë operacionet e para vaskulare në Kosovë, por do të flasim përgjithësi për rolin dhe rëndësinë e kirurgut për te vetëm sallës së operacionit. Për këtë më lejoni që ta vazhdojmë bisedën. Doktor, mirë se erdhët. Duket që kohët fundit ardhjet e tua nuk janë të rralla në Kosovë. Pra, nuk vini vetëm për ta parë vendlindjen, por vini edhe për ta ushtruar profesionin, apo jo? Ashtu është, me kënaqësi të madhe jam çdo herë në Kosovë. Nga profesionit dhe detyra ime cilin e ushtrojnë në Gjermani, nuk më lejohet të vij më shpesh se sa çdo 14 ditë apo 21 ditë, 2 javë apo 3 javë, dhe vij me kënaqësi shumë të madhe nga se e ndjej vetën disi me të lumtur të jem në vendlinjen time, dhe për këtë arsye edhe zgjidhi rastet shëndetësore, rastet e sëmundjeve të komplikuara të cilat nuk mund të zgjidhen në Kosovë të moshave të ndryshme. Pra nga kjo është edhe arsyeja e cila me tjepër me shpijen nga knatësia cilin e kam të jem në vendlinjen time. Absolutisht, dhe kur profesionistët kthehen për ta bërë edhe punën e tyre profesionale në vend, bën që ngritet besimi te mantelbardhët, që ngritet shpresa e shoqërisë tonë që shëndetësia kosovare mund të zhvillohet, mund të arrij ato standardet të Bashkimit Evropian të cilat ne i synojmë. E në fund fundit për pacientin ato standarde janë të domosdoshme. Si e shihni ju këtë mundësinë për zhvillim të mjekësisë në vendin tonë, edhe në fushën tuaj të specializimit? Mund them lirisht se lartësia e Kosovës me Evropën, them Gjermanin, i ndan 1 orë 40 minuta kohë flutërimi, apo rreth 2000 kilometrash. Ne edhe në Kosovë kemi mjek personalitete, kemi eksperta të lëmive të ndryshme. Tani me shoh që gradualisht me kohën edhe rritet përgatitja profesionale, ekspertiza e mjekëve në Kosovë, por edhe shkëmbimi me Evropën, Gjermaninë, Francën, apo Anglinë dhe Amerikën. Unë jam shumë optimist se për një kohë shumë të shkurtër, edhe në Kosovë, do jemi në gjendje të kryejmë operacionet më të ndërlikuara, operacionet cilat kryen edhe në shtetet evropiane apo botërore, por është shumë rëndësishme që në krijimin një profesioni të jetë edhe karakteri, personaliteti i çdo profesionalisti në nivelin e duhur. Kështu që kërkohet në fakt përpos përgatitjes profesionale, kemi edhe një përgatitje personale, përgatitje të karakterit dhe përgjegjësisë cilin ne e bartim në profesion. Në lamin e mjekësisë, do thot përgjegjësinë dhe respektin cilin i ushtrojmë pacientit, cilin i ushtrojmë profesionit ton, por edhe ndërgjegjen të cilin ne e mbartim me veti. Unë jam çdo herë në mbrëmje i lumtur kur kthehem në shtëpi, edhe them sot kam shpëtuar disa jeta, sot kam ndihmuar dikën që ti largoj dhimbjet e ti, të rikthehet jetës normale. Është një kënaqësi shumë e madhe, është një kënaqësi e madhe sa që të dhuron lumturi, të dhuron një optimizëm, dhuron një kënaqësi cilën e mbart me veti tërë natën, ndoshta edhe me javë të tëra. E këtë kënaqësi e kam edhe në Kosovë në fakt. Është e koklavitur me stresime, me në fakt me lëvizje aeroplani, aeroporti, por çdo 2 javë apo çdo 3 javë, edhe nëse është për 24 orë, e ndjek natë si të jem në vendlinjen time, e sidomos
kur shoh që raste të cilat I krim në spital janë jetë shpëtuese, shpëton jetën e dikujt. Po, po. Dhe në fakt kjo është puna e doktorit, e mjekut në përgjithësi, për të ndihmuar të tjerët. Kaq më tepër kur janë disa nevoja të mëdha që nuk arrin të përmbushen nga vendi ynë dhe ne duhet të marrim profesionistë nga jashtë. Tani, po them nga jashtë se edhe ju jetoni jashtë. Keni arritur të bëni operacionet e para vaskulare në Kosovë, kështu më shpjeguat. Unë nuk jam I fushës së mjekësisë. Mund na tregoni se çfarë janë operacionet vaskulare dhe pse nuk janë bërë më përpara në Kosovë? Mund flas se sa I përket smundjeve vaskulare janë të ndryshme. Është zgjerimi dhe ngushtimi I damarëve të gjakut, e sidomos në kushin e krahërorit, është damari më I madh I gjakut, I cili del nga zemra dhe furnizon gjitha organet, indet, ekstremitetet me gjak. Edhe në Gjermani janë qendrat veçanta të cilat kanë ekspertizën dhe përvojnë për trajtimin e këtyre lloj smundjeve. Unë tani para dy javësh edhe sot kryem operacionin e parë në Kosovë, me trajtimin e aneurismës. Aneurisma është zgjerimi I damarit madh gjakut deri në 9 apo e aortës deri në 9 apo 10 cm. E sidomos kur është edhe qar aorta, në muri aortës kur është I qar, është më problematike. Nga se pasojat janë fatale. Në Kosovë nuk është zhvilluar kjo operacioni as I hapur, as I mbyllur. Në Gjermani para 10 vitesh, 8 vitesh kemë bërë dhe një operacionet hapëra 12 orë. 12 orë një operacion t'ilë, kurse sot mbrenda një ore kryt operacioni. Ne tani arritëm me ekspertizën përvojnë time, por edhe duke I falendur edhe mjetëve të stent graftit, realizum operacionit parë në Kosovë. Shumë pacient vdesin nga kjo smundje, plotësisht, nga se arrin deri te pëlcitja, ruptura e aortës dhe dalja gjakut nga qarkullimi, nga rrugët e qarkullimit ti, pacientët vdesin për një kohë shumë shkurtër, ose janë trajtuar jashtë vendit. Komplikacionet janë shumëta, si për shembull paraliza e ekstremiteteve të poshtme, paraliza e organeve të mbrendshme, apo nga njerë edhe amputacioni I këmbëve. Kurse nga përvoja dhe ekspertiza ime, cilën e kam në Gjermani dhe kryem këto operacione shumë shpesh, në dha tani mundësi dhe rasti që ti krim në Kosovë, në fakt, para dy javësh dhe sot, në Kosovë nuk ka pas mundësi edhe aparature, por edhe përvoje për trajtim tillë, pacient me këtë lloj smundje nga Kosova janë trajtuar në Turqi kryesisht, ndoshta edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë cilë kanë arë në spitalin tim. Por është një knaci shumë e madhe kur pacient me smundje tillë, e cila është më e komplikuara më e madhe në kirurgjinë vaskulare, trajtohen në vendin e tyre, në gjirin familjar, në kushtet e ambientit të shtetit am, ku flasin gjuhën e tyre amtare, nuk kanë nevojë të marrin familjarët me vete, nuk kanë probleme komunikimit me mjek, por edhe ekspertiza është e njëjtë. Për mu nuk ka knaci më të madhe se sa të kryen operacionet tila apo trajtonë smunet tila në vend lindje. Absolutisht që po, me gjithatë mund të arrim në, si eshin ju, natyrisht ne kemi shpresë mund të arrit, por mund të arrim që të kemi mundësi teknike që ti realizojmë edhe operacionet më të vështira këtu brenda Kosovës. Nëse edhe kjo operacion u realizua, besoj që mund të mendohet për edhe shumë intervenimet të tjera mjekësore që kirurgjike që mund të bënë Kosovë, apo jo? Shumë rëndësi është edhe trajtimi e smundjeve kanceroze, në fakt organe dhe indive tjera. Disa pacient dalin jashtë vendit, e kjo është dëshira ime më madhe që përpos smundjeve vaskulare, cilat në fakt krejtësisht gjitha mund të kryen brenda vendit, të kryen edhe smundit kanceroze. Në kohërat e fundit kontaktoj dhe me bie të komunikoj me pacientë dhe familjarët cilët vuajnë nga smundje kanceroze edhe sidomos në vitet e fundit me një avancim shumë të madhë duke marë parasysh faktorët të rizikot si ndotja e ambientit, si për shembull pasojat e luftës, por edhe ndotja e ambientit me qëllim nga
fuqitë larta, këta janë shkaktarë që shkaktojnë smundjen kanceroze. Por kjo është dëshira ime që gjitha këto smundje të kryen brenda shtetit. Ne kemi probleme sigurimi shëndetësor, por një rrugdalje do të ketë çdoherë. Mund të them edhe njëherë më lejon të shprehi dëshirin time që unë me gjithë kënaqësi do t'i kryja operacionet e tilla në spitalet shtetërore universitare. Ju nuk mund t'i bëni këto operacione në Kosovë, në spitalet publike? Kënaqësia ime dhe dëshira ime është që kryen në spitalet publike dhe shtetërore, ku do të ketë mundësi edhe mësimi, apo mundësi edhe dhënje të njohurive të ekspertizës në mjekëve tjerë. Tani nuk ju lejojnë, apo nuk janë mundësi teknike si puna? Na shpjegoj, lutem. Mundësi teknike ndoshta mund t'jenë, por me keqardhje mund të them që 4 vite më radhë, 3 dekanëve të fakultetit mjekësisë në Prishtinë i kam dërguar kërkesë për ligjërim, apo edhe për ta ushtruar ekspertizën time pa asë një loj interesi material, nuk kam marë asë një përgjegje. Vjen shumë keq për dokumentat e mija cilat i kam përkthy, cilat i kam notarizu, për kohën cilën e kam investu për të rregulluar dokumentat e mija dhe dërguar në rektorat. Asë një loj përgjegje nuk kam marë. Eshtë vjen shumë keq për të qese, son kohën time do të gjeja, të investojnë në vendlinjen time, në shkencën, në pasardhësit, në student cilit kryojnë me dëshirë shumë të madhe, njifën me njohuri, me shkencën, njifën me aftësit e tyre të aftësohen, por nuk kam përgjegje. Është vështirë edhe për të shtruar pyetje në raste të këtila. Pa tjetër, një bendje shëndosh do të mëndonë dhe që kur kemi njeri unë tonë që na vje me vetë dëshirë, atëherë pse të mos e shfrytëzojmë për ngritje kapaciteteve këtu brenda. Prandaj është pak e çuditshme për ta menduar një gjë të tillë. Në përgjithësi, shihni ju opsione duke njohur të gjitha rrethanat që do të kemi mjek akoma më të mirë se ç'kemi, do të kemi kirurg akoma më të mirë se ç'kemi. Realisht ne kemi pasur rrëfime shumë të mira, histori e suksesit nga kirurgët e Kosovës që kanë arritur ndoshta të pamundurën ta bëjnë të mundur për të shpëtuar pacientët, por në një moment në të ardhmen e afërt krahasohemi me shtetet të tjera më të zhvilluara në fushën e mjekësisë. Dhe çfarë duhet të bëjmë për të arritur këto? Unë po thuj se në shumë biseda është kënaqësi të shprehi dëshirin time që mjekët kosovar të angazhohen më tepër në trajnime jashtë vendit, por ne dim gjithë edhe jam i bindur që kolegët e mi në Kosovë posedojnë njohuri specifike në lamit e tyre mjekësore, në kirurgji, në mjekësin interne, në kirurgjin plastike, në onkologji, në radiologji, janë shumë taftë ekspert. Në shumit e në rrasë mungojnë edhe aparaturat, nga se tani, po thujësim kohën e fundit, janë pajis edhe spitalet me aparatura shumë të mira efikase, që shkenca kosovare për një kohë shumë shkurtër do t'i arrinë mundësit. Ne kemi mjekë edhe jashtë vendit shumë taftë, si mbrenda vendit, si jashtë vendit, mund të themë edhe për kirurgjinë vaskulare në spitalin shtetit, është nivelin shumë të duhur, kryen operacione shumë të ndërlikura, operacione të akute, kronike, operacione cilat shpëtojnë këmbë apo jetë pacientëve, si kolegët cilët komunikojmë edhe shpesh me ta, por jam masa i binur se për një kohë shumë të shkurtër, ekspertët tanë brenda vendit do t'jenë njohur edhe jashtë vendit me publikime, me operacionet cilët kryen. Çdo që mund të arrijet nëse dëshira, nëse inspiracioni, nëse avancimi i plotësimit të njohuri dhe kompleksitetit profesional arrijet me trajtimet e vazhdueshme, me ushtrimet e vazhdueshme, por edhe nështëta me kontakte dhe bisida psikologjike
adekuate me pacientët, me familjarët edhe konfrontime me smundje të ndryshme. Patjetër. Ka mjaft tema për cilat do të mund të diskutonim në këtë fushë tuajën profesionale, por një gjë mua gjithmonë ka interesuar, gjendja emocionale e kirurgut në momentin kur në sallën operacionit, kur e di se një rrëshqitje skalperi shkakton humbje të jetës, duhet të jesh psikologi vetvetes pari, duhet të kesh, sikur themi ne, nerva shumë të gjëra, por edhe ta bindesh atë pacient që ta pranoj operacionin, se operacionin mund t'i shpëtoj jetën. Si është kjo lidhja me psikologjikën e kirurgëve kur janë në sallë të operacionit ose pas operacionit? Është pyetje komplet e pranueshme, është pyetje e cila më duket se është komplet në vend. Një person i cili nuk ka lidhshmëri të madhe me një kirurg i cili në fakt është përgjegjës për jetën një personi, si ndin veten në gjitha momente tilla. Mund them që unë në karrierën time, kam thënë edhe herën fundit, janë pothuajse tani 15500 operacione të cilat i kam kryer nga duart e mia, por nuk e ndjej veten në asnjë moment i ngushtuar apo në asnjë moment pa disponim për kryer ndonjë operacion. Gjitha llojet operacionit për mua është njëjtë, sikur pi një got uj, si kur të kry një operacion, i cili mund tjetë për pacientin jetë shpetuës. Më rëndësi shumë të madhe është që para operacionit, para që të fillon procedura e trajtimit e diagnostifikimit, bisedot me pacientin haptas. Për çdo lloj mënyre të trajtimit të sëmundjes, për llojin e sëmundjes, dhe për trajtimin dhe rreziqet cilat mund shkakton, se në kirurgji pa marrë parasysh kur bëhet një preje mund shkakton, mund të ketë komplikacione, gjakdhjerje, infeksion, çdo gjë. Për atë arsye shumë e qartë që pacientit të informohet edhe në mënyrën psikologjike, të fitojmë besimin të pacienti, të ndinë pacienti veten sigurt. Pacienti është ai i cili kërkon ndihmën, ai duhet të jetë njeriu i cili duhet i kushton kujdesin më të madh edhe në bisedën para prake, para operacionit, por edhe pas operacionit. Kjo është rëndësia më e madhe imja. Pastaj pacienti edhe nënshkruan në fakt informimin për çdo lloj trajtimi dhe futen në sallën e operacionit. Për mua është pothuajse e normale a operoj natën, ditën, mëngjes apo mbrëmje. Unë kryj çdo ditë nga 8-9 operacione, cilat çdo njëra është jetë shpëtuese pacient. Në çdo operacion mund të vdes pacienti. Nëse atë që e përmendëm më parë, çepja e arterjes, distanca mes penit është më e madhe se sa duhet të jetë, mund të shkakton gjakdhjerje gjatë edhe pas operacionit, mund të shqyhet arteria, mund të ketë lëndime të organeve, lëndime të arterive tjera, mund të ketë një pëlcitje të organit, mund të lëndohet vena, dhe komplikacionet janë shumëta, mund të mbyllet arteria ndërku, mund të lëndohet gjatë balonimit, gjatë stentimit, prap arteria gjitha gjerat, por për mu është po thuj se gjitho operacion i cilit e kry, planifikojnë salën operacionit, është e njëjtë. Sikur të heqë ndonje tumor të likurës, sikur të kryet ndonje intervenim në aortë, janë pothuajse gjithat njëjta. Por është më rëndësi që pacientit të informohet më parë, të informohet pas operacionit, posa të zgjohet nga narkoza, dhe të jetë i qartë për bisedë, prap informohet gjithë procedura cila është krytaj, si duhet sillet pas operacionit dhe koha e qëndrimit në stacionin, në repartin operativ. Janë gjërat më të rëndësishme cilat i kushtojmë pacientit dhe për mua çdo pacient është i rëndësishëm dhe i veçantë. Çdo njerit i kushtoj kujdesin atë që ati i kërkot apo atë që ai e ka të nevojshme. Por operacionet e tilla, operacionet që kanë lidhje me zemrën, nga ato që kam parë dëgjuar, janë të shtrenjta, kushtojnë. Në Kosovë, shumica dërmuese qytetarëve nuk kanë sigurime shëndetësore. Nëse do të kishte sigurime shëndetësore, ju e njeni sistemin se si funksionon në Gjermani. Mendon që qytetari me probleme do të ishte më i lehtësuar dhe nuk do ta mendonte të shkoj apo të mos shkoj te mjeku për të trajtuar? Tamam. Kjo, cilin e shpreh tani,
dhe për tonë thellë në zemrën time, është naci kur trajton dikën dhe din që nuk ka shit shtëpin, apo nuk ka shit ndonjë gjë për ti të butë hollat e trajtimit. Në fakt, çdo gjë kushton, edhe në spital, edhe trajtimi, edhe aparatura, edhe instrumentet cilat ne i përdorim, edhe bashkëpunëtorët, ashtu është jeta. Dhe që në Gjermani nuk mendoj fare përdori një, dy apo tre stent, përdori një instrument, një implantacion të ndonjë aparature, se janë gjitha të reguluara pagura nga sigurimi shëndetësor. Çdo person i cili jeton në Gjermani është në marrëdhënie pune, apo nuk është marrëdhënie pune, ai ka sigurimin shëndetësor. Edhe ai i cili merr ndihmë sociale janë gjithë të siguruar. Ka sigurimin shëndetësor privat, i cili ka person ka drejt trajtohet vetëm nga shefi, por ka edhe sigurime shëndetësore normale, cilat kryen gjitha spitalet dhe paguhen. Në Kosovë, në fakt, është problemi tillë se një operacion në cilin vaskular, një mund të kry, mund të kushton deri 30-40.000 euro për të shpëtuar jetën dikujt në zgjerimin e aortës. Një pjesë të operacionit cilat nuk kryen brenda shtetit dhe janë të vërtetuara nga tre ekspertë, paguën Ministria e Shëndetësisë, por smundjet cilat mund trajtohen dhe pacient nuk diagnostifikohen me kohë me smundje ndryshme, sikur tani po përmendi edhe një smundje kanceroze, disa thonë nuk po shkoj te mjeku se kam frikë, po del ndonjë smundje. Po ashtu nuk po shkoj, po pres edhe pak. Ai pajtohet me vdekjen. Ai është gabimi. Ataman, pajtohet me vdekjen pa vetdije, se ai mendon që është i shëndosh dhe po të shkoj te mjeku ka një smundje. Veçanta ajo pas do t'i sjell komplikime, kur në fakt ai nuk e din që çdo identifikim do çdo diagnostifikim me smundjes me kohë trajtohet edhe me lehtë dhe mund trajtohet komplet, mund çlirohet komplet. Sot kishim rastin e një pacienti me kancer të ezofagut, i cili është diagnostifikuar shumë vonë dhe tani nuk ka shërime se janë metastaze të shpërndarë në trup dhe numërohen edhe muajt derisa përfundon. Po të që çdo bashkëadetar, çdo qytetar po të ndinë një shqetësim, po të ndinë një gjë e cila nuk është në rregull, se çdo njeri e njeh trupin e tij. Duhet me kohë të kontrollohet. Ne kemi ekspertët lamimet ndryshme, siç përmendëm më parë. Mjafton një ultrazam, mjafton një ekzaminim, një vlera laboratorike, një ekzaminim klinik që bën edhe diagnostifikim apo zbulimin e smundjeve ndryshme. Është shumë e rëndësishme për mua edhe po pothuajse për të gjithë tjerët. Është e rëndësishme që çdo i smur, çdo pacient të trajtohet në kushte normale, në kushte bashkohore. Shpresoj që në të ardhmen do të rregullohet e sigurimi shëndetësor, duke bazuar në sistemin politik dhe sistemin shtetëror të Kosovës, që mund të arrijë një sigurimi shëndetësor, se shëndeti është pasuria më e madhe cilën ne e posedojmë. Në fund fundit gjithçka është për shëndetin, dhe ne edhe kur lutemi për shëndetin së pari, e pra, kjo dëshmon rëndësinë. Doktor, do doja për fund, meqense minutat shkojnë shumë shpejt dhe ka mjaft tema për të diskutuar. Na thuaj, të lutem, cila është situata aktuale me zbulimin tuaj, me shpikjen tuaj? Po, ne bisedum edhe herën e fundit, tani është marrë nga firma Terumo, sigur bisedum, kondicionet janë të rregulluara edhe me kontrata fiksuese, është tani në prodhim, pritet nga gjithë kolegët e lamive të ndryshme, cilët do ta përdorin, unë prototipin kam përdorë veç në spitalin tim, edhe në mërmenje tani do jenë edhe disa javë, dy apo tre muaj, cilët do të kënë të nevojshme për të futë në tregun botëror, se pare një Gjermani, pas të shpëndat gjitha nga firma Terumo. Unë tani veç që kam ndërzu dhe do shiqoj se si shkojmë atutje. Ju uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit që erdhe sot. Shumë faleminderit, me kënaqësi të madhe. Shumë faleminderit. Miq dashur, pa mundësi të bisedojmë me kirurgun vaskular, doktor Halil Krasniqin, të funksionon në Gjermani, por që vjen në Kosovë për të dhënë kontributin e tij. Besoj që biseda ishte e rëndësishme edhe në aspekt të dhënjes së disa mesazheve mjaft të rëndësishme, që qytetarët jenë të kujdesshëm me shëndetin e tyre, dhe mesazhe doktori, duke thënë që të mos prisni, por të drejtoheni për të mjeku, për të kontrolluar, sepse kur të bëhet vonë edhe kostoja do të jetë shumë më e madhe.